U kokolepsëm kështu. E nisa unë, vjen ai, i dal para, e pres unë i pari në shtëpi dhe vjen mas Ore dy çunat e mi, pse përfunduat kështu? Pas dy javësh thotë kam rezerva për ty, para tre muajsh. Ky që t'i thotë gjërat në sy. Ky që i quan të tjerët frigacak se nuk ta thonë në sy, vjen mas dy muajsh dhe thotë kam ca rezerva. Më kupton? Sepse ka ardhë me me idenë shumë të qartë, me i ngul thikën të gjithëve atyre që ka pas afër. Dhe kur i kur e etiketoi të pabesë, thotë jo ti je i pabesë. Më kupton? Vjen Ta ngul ty të parës, pa motiv fare, pa motiv, të nxjerr ty keq, pa motiv, pa motiv, hajt unë e paskam nominu këtë dhe e meritokam t'i bokam diçka që s'ja kam që s'ja kam bë. Po ti ça kishe kundër saj? Ti më vëlla ça të boni kjo më vëlla? Po je i pabesë më plak. Po mirë, a duhet ishim të tre të bashkuar, unë nuk e kuptoj, ça bëre o Jozi? Prit, ta shpjegoj tani? Ç'do të shpjegosh më? Përtej garës, Ça gare më? Vlerësoj shumë Anë tuja që i ke pozitive. Ore ato e di, po flasim këtu Jozi. Po flasim këtu. Nuk e harroj kurrë atë që ke dalë para meje, por Gerta ça të boni? Tani në garë. Ça të boni Gerta? E ça më bone ti edhe Gerta. Gerta, Gerta, nise me Gertën. Në garë jemi këtu vëlla. Nise me Gertën. Për sa i përket. Ha. Të leverdisi për t'ia fut, personi që rrije. Për sa i përket garës, normal që unë do shikoj edhe do kem mendjen gjithmonë se si me Interesi jot, si me ja ngul gjithëve. Po jo mo vlla, po ti ma ngule vetë o vlla, ti vetë u krujte me mu. Kur u krujte? Tani ta tregoj ça kam mundësi me bo. Ti që erdhe the kam rezerva. Ti që erdhe the kam rezerva. Kjo ça të nguli ty? Gerta ça të nguli ty? Hajde, ma gjej një arsye. Pse e bëre atë provokim ti? Pse e bëre atë rreng asaj ti? Si? Nuk ka mundësi me ngul gjë kjo mu. Po pra, po ti pse ja ngule? Sepse të ngul thikën mas shpine dhe po rrin me personin më të famshëm në këtë shtëpi që të ngul thikën mas shpine, që është Rozana. Me kë rri më plak se s'jam 7 vjeç. Si me kë rri? Jo, jo. Nuk mundesh me më tregu ti. I ngule Ti thikën po rrin kësaj. me dikën që të ka qujt pa gjak dhe e ke qu nominim të përhershëm. Bravo, ma le mu, ma le mu keq. Tani unë s'kam gjë me këta dy ore. Ty ça të boni Gerta? Po s'kam gjë me këta dy. Ça të boni Gerta më vlla? S'kam gjë me këta dy. Ai muhabeti pa gjak është sqaruar atëherë më shumë nga pak asaj gjëje. Gerta më ka dhënë atë përshtypjen që në këtë pikë të lojës më shet Të shet. Dhe i bën ai provë, ra me gjithë këmbë edhe me gjithë vesh. Shnet, Nuk ra fare, asnjë gjë s'të nxori. Asnjë gjë nuk të ka nxjerrë, asnjë gjë s'të ka nxjerrë. Ti provokimin ja ke bë nëse ta nxjerr sekretin mrena shtëpisë, jo mrena kamerave. Se për mrena kamerave e nxorre ti sekretin. Ti i the, kam qenë i lidhur me Bonën. Pastaj i the, shiko, mos flasim për Bonën, t'ia vëmë emrin Mira. Për ku? Për kamerat apo për lojtarët? Te lojtarët s'të ka nxjerrë asnjë gjë. Ça bonte kjo? Asnjë gjë s'të ka nxjerrë te lojtarët. Ça bonte kjo?